nuk e karakterizon me optimizëm ish deputetin e Parlamentit Evropian Eduard Kukan, se Shqipërisë do t'i hapë negociatat me Bashkimin Evropian këtë vit. Macedonia e Veriut mund të marrë një datë për fillimin e negociatave në vjeshtë, ndërsa ky skenar është më pak realist për Shqipërinë. Kur bëhet fjalë për dialogun Beograd-Prishtinë, Federica Mogherini nuk ka treguar udhëheqjet mjaftueshme, por dyshohet që Josep Borrell do të bëjë më mirë. Në një intervistë me shoqatën sllovake të politikave të jashtme, Kukan, i cili kryesoi grupin punues të Ballkanit perëndimor gjatë kohës së tij në Parlamentin Evropian, shpjegon se Maqedonia e Veriut ka vite që i plotson kriteret. Por Unioni po e shtyn hapjen e pranimit të negociatave të cilat ai beson janë absolutisht të turpshme dhe demotivuese. Maqedonia e Veriut mund të jepë një datë specifike në samitin evropian në vjeshtë, të cilën unë e konsideroj realiste, thotë ish deputeti, duke shtuar se ndërsa Emmanuel Macron kishte deklarata shumë kategorike për këtë çështje, duket se ai tashmë po i lehtëson ato. I vetëdijshëm se Tirana po pret edhe një hap të ngjashëm, ish eurodeputeti Kukan beson se situata në Shqipëri është krejtësisht e ndryshme. Ata duhet të zbatojnë një reformë të madhe gjyqësore. Opozita bojkoton parlamentin dhe mbi të gjitha shqiptarët nuk mund të gjejnë kompromise. Kur bëhet fjalë për dialogun Beograd-Prishtinë, Kukan edhe njëherë shprehu kritika ndaj përfaqësuesës së lartë Federica Mogherini, e cila sipas tij nuk tregoi aftësi të mjaftueshme drejtuese. Në momentin kur Kosova po vendoste tarifa për Serbinë, ishte e nevojshme të udhëtosh atje dhe të godasësh tryezën. Megjithatë, Kukan nuk mendon se pasardhësi i Mogherinit, Josep Borrell, do të bënte një punë shumë të mirë. E mbaj mend si presidenti i Parlamentit Evropian. Emërtimi i tij më befasoi sepse spanjollët kanë politikë më dinamike dhe më të rinj. Prandaj ish eurodeputeti Kukan propozon një të dërguar special si një zgjidhje për dialogun, i pyetur për idenë shkëmbimit të territorave, e cila po qarkullonte rreth një viti më parë, ai vlerësoi se nuk ishte vetëm një strategji fushate. Unë pres që çështja e zgjidhjes së njëjës së Kosovës duke shkëmbyer territoret me Serbinë do të kthehet. Sidoqoftë, kjo mund të destabilizojë Bosnjën dhe Hercegovinën në fqinje. Është ky paralajmërimi i deputetit të Parlamentit Evropian, që thekson se është kundër kësaj ideje.